Rreshjet e të borës të rëna një ditë më parë kanë shkaktuar probleme në verilindje të vendit. Shumë fshatra në zonat të thella të njësive administrative Zerqan, Trebisht, Sopote, Shupenc, në bashkinë Bulqiz, prej 24 orësh janë pa energji elektrike. Në këto zona, trashësia e dëborës ka shkuar deri në 30 cm, ndërsa po punohet për hapjen e rrugëve. Rrugët nacionale, për shembull, janë të kalueshme, po ka edhe segmente që duhet përdoren zinxhirët për arsye se temperaturat e ulta kanë bërë që të ketë ngrica dhe të krijojë disa probleme në qarkullim. Ma problem ngelet të shi furnizimi me energji. Situata e njëjtë paraqitet edhe në fshatrat e disa njësive administrative të Dibrës, si ajo e Lurës, Kalasë, Dodës, Reçit e Arasit. Ndërkohë, problem mbeten edhe ngricat e shkaktuara nga temperaturat e ulta, të cilat vështirësojnë qarkullimin e automjeteve. Vështirësi janë raportuar në Juglindje. Edhe pse të gjitha akset nacionale janë të kalueshme pa zinxhir, problem mbeten zonat e thella malore. Është marrë masa para prake, hedhja e kripës, kalimin nga dishmëri të mjeteve. Në disa nga këto ne i kemi vëzhguar dhe parë vetë në vënd, nuk ka pasur asë një ankes nga përdorusët e rrugve. Po kështu dhe rrugët, në rrugët rurale janë bërë për pjekje për të imbajtur të hapura, sigurisht ka probleme, në dëbora u shoqërua edhe me erëra, edhe me temperatura të ulta. Në disa nga njësit administrative, të Mokrës, të Gorës, të Kolonjës, edhe të Korçës, është rekomanduar bilesh detyrime që të përdorin zinxhirë. Si pasojë e temperaturave të ulta dhe ngricave në shumë shkolla në qarkun e Korçës, janë reduktuar orët e mësimit.